Shqipëria, ndonë se një vënd me pak banor, përbalët me një problem madhor, si që shë emigrimin masivit të rinjve. Me zhvillimin e jetës moderne dhe me garantimin e lëvizjes të lirë, shumë për të rinjve zjedhin të lëna dheun e tyre me shprisën që të gjenë jashtë një jetë më të mirë. Dhe kështu, dal nga dal, vëndi unë po plaket dhe po shkon drejt një kolapsi social dhe ekonomik. Mungesa e shpresës dhe pakënaqësitë e shumta jo rrallë kanë ndezur protesta dhe demonstrata masive të të rinjve shqiptarë. Dhe këto të fundit janë mënyrat e tyre për të thënë se ata janë gati të largohen për të mos u kthyer më pas, duke braktisur çdo gjë në vendin e tyre. Edhe statistikat e instatit tregojnë një numër të lartë emigrantësh, kryesisht në moshave të reja dhe të afta për punë. Për më tepër, niveli i emigracionit ruan frikshëm një nivel pothuajse konstant, me një numër goxhë të lartë në raport me numrin e popullsisë në Shqipëri. Kohët e fundit janë ndërmarrë shumë nisma të cilat synojnë për ndalimin e emigracionit të rinjt. Një ndërtosh dhe ponder blog, i cili nëpërmjet critical media ka si qëllim advokimin e shpresës dhe idesë se Shqipëria mund të bëhet më e mirë. Ditët, javët, muajt, vitet kalojnë pa vënë nga askush. Dhe nëse emigracioni dhe mungesa e shpresës vazhdojnë të jenë të pranishme në shoqërinë tonë, atëherë nuk na mbetet gjë tjetër, vetëm se të themi se për Shqipërinë tonë, tashmë mund të jetë shumë vonë.